Në një darkë spanjolle, Romeo dhe Heidi shihen së bashku duke darkuar dhe duke kaluar momente të këndshme në shoqërinë e njëri tjetrit, mjaft të dashuruar të buzëqeshur, ashtu siç ata i karakterizon edhe fytyra e tyre. Por ajo çfarë vjen re është se këto pushime i kanë shërbyer më së miri çiftit, i cili duket se po e shijon në maksimum këtë moment.